Open swimming pool. Touch and take, touch and jump. Qo tjetër? Po kërkojmë që kjo qeveri, ashtu si qeshtë, të angrej zërin bashkë me kombër shqiptarë, të lirojmë vëllazët tonë atje në trojet ilire, shqiptare, mos të dhunohen, mos të maltretohen, edhe uroj që gjithë vëllazët tonë të jenë të gjallë.